Në shkollat e Shkodrës ka rinisur mësimi ashtu si në gjithë Shqipërinë, por tre shkolla në zonat e thella të Dugagjinit nuk zhvillojnë procesin mësimor për shkak të shkatërimit të urave të këmbësorëve. Për arsye të prurëve të ujit dhe dëmtimit të urave lidhëse, nuk zhvillohet mësimi në njësinë administrative në Shal, në shkollën Mehmet Shpendi dhe në aneksin Gimaj. Gjithashtu, njësinë administrative të Shllakut në aneksin e Kodërnikajs dhe të Barcols nuk zhvillohet procesi mësimor pra për shkak të prurjeve të rëkeve të ujit dhe dëmtimit urave lidhëse dhe është në pamundësi që nxënësit të lëvizin dhe shkojnë pranë ambienteve të shkollës. Te Harku i Bërgjisë dhe shkolla Agim Tafili, shtëpitë të cilat kanë pas prezencë ujë pra 2 ditë të fundit e kanë mungesë pjesëmarrje të nxënësave në shkollë, por në këtë shkollë në gjitha shkollat e tjera të Darë Shkodër mësimi vazhdon normalisht. Në shkollat e qytetit të Shkodrës dhe njësive administrative, mësimi zhvillohet por në ato zona ku ka prezencë ujë një numri konsiderueshëm nxënësish bëjnë mungesa sepse kanë të pamundur të shkojnë në shkollë. Ka një përqindje të mungesave sepse dihet pak a shumë edhe koha është problematike, por mësimi vazhdon siç e thosh më përpara në gjitha shkollat e qytetit e Darë Shkodër. Kryesisht në zonat e thella, nëse në gjitha shkollat e qytetit mund të ketë shkolla që kanë problematika me lagështirën, por ajo është si pasojë edhe e viteve, jo se nulli tani si thosh me këto 2 ditë. Në zonat e thella të Dugagjinit, ku nuk zhvillohet mësimi, nuk ka një afat se kur mund të rifilloj, sepse duhen riparuar urat e këmbësorëve. Drejtuesat e Darit po marrin gjitha masat të komunikojnë edhe me përfaqësues njësive administrative atje dhe krijohet mundësia sa më shpejt që këto nxënës t'i ofrohet shërbimi mësimor. Nuk është problemi se shkolla është mbyllur, por është problemi që nuk është e pamujtur për me kalu deri te shkolla përse përket urave lidhëse. Shkollat në gjithë vendin qëndruan 3 ditë pa zhvilluar procesin mësimor për shkak të situatës emergjente nga përmbyjet në gjithë vendin, ndërsa tashmë ka nisur normalisht edhe pse ende zona të ndryshme kanë probleme.